Ja, u përshëndetje, përkejt përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e radhës që shëkëm cekja dhe në videon e fundit që kemi thonë kemi me vazhdu dhe pjesën e dy në qofë se juve kam ju pëlqy loja dhe sa ku mujt me vrejt aty loja ju ka pëlqy tepër. Edhe pse nuk është e kliku me shumë, më e di që ju ka pëlqy shumicës për juve. Qa na ka met me kry neve na ka met me kry komplet jashtë qa ka këtu. Nalu? Bilim, edhe kerin për mu ishi mja lo. Na ka met... Grilli, luhaja kjo pushimit. Kjo shpi e puljave, që ka mëjme himrana, s'pë mëjsh... Qyqy? Jo, s'pë mëjsha. Okej, kosa e barit. Apo prerë se e barit, apo qysh do një tuni dhe nga hamet edhe tavolina këtu për pushim. Mrena në shpi, besoj që ka mëne liju ma shumë qofë se ju dëshironi që na me vazhdu. S'pë dibri kujna me fillu, po po fillojmë për qësaj se pëmdo këtë pak me e vogël. Të pastrojmë krejt. Nëllë, të rritin, të pastroj mirë. Kuku, kjo është rëzikshme, boca. Boca e plinit është rëzikshme. Unë e fërë të kikom qefë të plinit që ka. A modhë ju, duhet mi pastru që shto. Të shpija që ato që të keni. Për ata që nuk e din, loja thiret Power Simulator, PowerWash Simulator, që ashtu diçka. Po besoj që është edhe në titullë. Okej. Gati jem për fundim. Qa nga ka met me bu... shi që shë nga ka met që tu a jeni të e po. Po pastaj ka krejt. Qyre, se pas kom dit hiq. Edhe për funi, ho. Okej. Në alim njerë, qa nga ka met që tu. Qa nga ka met që tu. Edhe qen jo ka nga bën. Në ka met që të pak. Hop, ka dal. Sa shumë në ka met. U kry kjo. U kry edhe kjo. Qërë e këtë për funi e kem. Spesaj që kanë. Shë. Hajde. Hoppa, edhe kjo u kry. Besaj që edhe kjo u kry stash. Shumë mirë jemi të vazhdu. Boca e plinit. A në kamet boca e plinit për e pastru mërë? Jo që këtë. Kjo po lyp, që qka lyp kje? Qërni. Qërë. Kjo lyp fëqi. Po lyp fëqi, po, bëdi hava, se e kom dhej. Nuk është e pastru me mirë, kam doket. Po sa po mi me vrejtune. Që të që asë një sen nuk në kamet. Qërë, që qka bojmë në ta? Që larguem këtu? Qërë. Shëni? A pot, me sistem të ngrohjes. Prit, ty shka pas kemi. Pas kemi edhe këto me pastru mëre. Të rritim. Shumë pas ka me na morë kodë. Me thonë krejt këtë ven me pastru neve. Që të që ku me pa urinu qenja, mja pa fut. Kak. Okejte, pjesën e modhe qenit, pe heki me shpritës të furt. Shi që pas ka bollë qëto. Ose jo, ta mundet me konë voj, po besoj. Ta mundet me konë voj. Hajde që pak që të sona, pak që e hanis të mi morë me atë. Okej, edhe një sen tjetën, që ose ojën ty pëlqy këtu lojt videove, unë du me vazhdu hala. Plus ka marrë një video e sponsorizume që kësha pas qef ju me mjalshu një sy asaj. Okej. Nalu, u vazhdojmë qëtu. Dojmë e ditë për fundimi, na kemi vona i sena ju. Kjo video, apo kjo loj është shumë e mire dhe për trunin, se ta që cënë sistemin e trunit. Qërë. Po edhe me pastru të shpia vetë knosit njëri. Qështu qe, kur i ka sene telvish. Qa në ka me qëtu pakry? Sa bukur e kemi bojë, një të e po. A mo e kemi lonë shumë venat pakryme, qërë. Qa ka tjetër? Qërë.
Këto, nashta nuk i dija i keni po këta indiant ose këta njerës që pëmarojnë shpia në tokë, me lëqe, me kësine. Edhe kjo mundet me konë si qasi lëj. Qasi lëj video, qasi lëj qëtësimi. Ju kësha lut, sot që ju kësha lut, ju kësha thonë krejtë me provu njëherë. Qa, u kry. Ju kësha thonë krejtë me provu njëherë këtë lëj videos, të lëjës, vali. Wapa, edhe shtu, u kry. U pastru! Amo, tashti, qka po bëjmë tjetër? E kem këtë lihojnë e modhe, e kem këtë kerrin e vogël. Amo e kem edhe shpinë e zogut, nëll? E. Hajde shpia e zogut. Shemër e. Hajde shpia e zogut. Që po bëjnë edhe zajt? Okej. Përfuni pak. Tja pastroj mirë. Tja pastrojnë për qef kështu. Pas ka me na morë kokjo, sa shumë keme pastru. U kry, jo, që shu kry mëre? Nga ka me të komplet pjesa kënina. Kërë? Shë sa mire kemi bo. Keme dhe kulmin. Nalë. Edhe po besoj që... Jo, pak, që tu... A nga kam edhe i sen? Mrena nështë ta duhet, prit! Te loj mirë! Qëtu? Ej, mërë, së nga kam edhe ku që tjetë të hishë, pëse nuk o ka nga bënaj muzika? Tling! Qe? Qështu pak? Nel? Sa po mëj me vrejtu, ne, që kjo të vizlu. Nalë, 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 që... Qa pe ulli edhe në krytë mëre? Që tashtë e kemi, nalë? Sa punën e kemë, djema, kemi me pastru këto. Tashtë isha shku me pastru dhe që t'kerrin. Tja qesim gjyren pak jashtë. Tja shuem gjyren e vetë shfare e ko. Po kush do më ullë tash në to, së mundë të kërkush, së është e lakë. Okej. Fellet. Fellet tjetër, të e nalim pak shpejtësin. Aos puhat. O, e thët mi ka shti që kjo bre u fokusuva fort. Qëto. Gumen. Këto, këto. Gumen edhe u kry. Shkoj edhe kjeri, qa kemi kry? E kemi kry kjerin, shpinë e zogut, skarin, token, që moca? Nalu, nalë, nalë, nalë. Moc? Ej! Njetë se ka me levit, tja fromër pak. Ej! Lojnë të ko ka mërë se pas këm ditë. Tashti dojmë me pastur komplet qëto, hajde të përbojmë, t'ullim pak qëto. Nalë. Uuu, sa puna të koka këto, o, djema, me qëni. Shë. A mo ka zbukurohet mirë, a? Qa është mirë, kur të pastrujmë krejt, me mush me ujë. Hajde shtu pak. Qërne? Ha, kamerën met. Jelëshim shpricin pak me matë malde. Të pastruj mirë. Shola kemi mu pagu mirë për këtë punën që kemi bo. Ajde, hop! Që të suhem pak, ka njës me më hup, me matrullof të runin! Tonk të lësh! Ashtu e kom të runin e vogël, edhe këtu pak edhe më shkon të runin i krejt.
Mes pa pas tru tani. Që shola pe pas tru e mirë. S'pa ban mull. Po kom qef e, për ofër se shtyp jashtë me modhe dhe pastron ma mirë. A mo nuk o keqë edhe kështu. Për. Ja ka i tabelen, gati e kryva. Ti kryme dhe shkallat. Po na u dashka me kryve më do këtë komplet shpin. Krejt që kemi, amo shumë ma bukur ka do, këtë shumë ja ka njës të vizlua e njët. Uuu, shekje shumë ka metë. Shekje shumë ka metë, kësë ka jam rrinë. Okej. Që kjo veç u kry. Që kjo i ka metë dhe shme na bo sling. Mo? Tash mos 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 harxhit uj. Urime, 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 si kjo përfundoi. Malo. Oha! Mo, mos ul, mos ul. Si kjo u kry. Kemë edhe këtë pjesë jashtë. Kur po fokusona ka një loj për hupi krejt. Okej. Edhe shto e kry me gati, qërë. Uuu, shi i pas kemi edhe drasat. Shi sa punën e kemi, amo, shi sa bukru. Nalë zitin, nalë. Nalë, edhe po, këtu i pas kemi edhe gurt, kockat. Laminatin. Sa punën e pas kemi. Te pastrojmë mirë këto. Këto ka dalë. Ti shkoj në mënyrë precize. Mos lëm asnjë sen keq. Op, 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 op. Valla për me pastru du të ma jep dorën. Qëni. Vetë qëni, vetë qëni. Me mujt me bo diska, për shemë, la përshëni që këtë u gjujt, me këty kështu. Ha! Që? Pe kapja? A mu edhe këto me kap? Jo. Këto s'mëj me kap, po vazhdojmë e pastrim. Jo, nuk po vazhdojmë kënjena se na patëm e bo diska tjetër. Që to patëm i me kërë. Përgatit nëse stashe ka njetë të bo tling. Se nuk o ka bën. Uuu, duhet krejt një me, më falni. Duhet krejt. Na tje pojmë kështu. Kjo dhe ma shpejt me kujka, qëni. A mo vetëm se me këto duhet dyhere. Dyhere të njëti në vend me bo. Malë? Nuk pe pastron kjo bashkë mirë. Kjo? Kjo dhe me gjonë të kokadjen. Kjo dhe me gjonë, qëni? A mu me nejtë ma gatë? Shëni? Cila ju ka pëllqy mas shumë t'ju e për këtyne? Me cilin me bo? U për mdo këtë që kjo me mirë. Përmenim temin, qëto se kësha ndruhesh. Ho, mërë punë e re, mërë punë e re. Punë e re ka ardhë. Nëse dëni me vazhdu dhe punën e re, ju e dini. Like edhe në komentu më kalzu. Komentu më kalzu që ju ka pëllqy kjo punë. Edhe dëni me vazhdu dhe punën e re. Ku me di qëka është, a ka far bagjeri, a far bovaki, ka far qeni me le, a far shpje tjetëra. Ju e dini, ju më kalzoni. Qëtu kemi shumë, qërë ku mërë punë e re këtu? Këtu kemë shumë për me lehë, shumë. Ha, u kry, ju pëtë një. Kur përbën që këtë link,
Mu bëta më bën ping. Ja, pa e kryu dhe shto nuk bën. Nuk bën mja lon kesh. Qërë. Plus karriken e pas kemi. Oho, se pas kum po ahish. Nën. Edhe qadrin. Mosëm thuj. Mosëm thuj lak. Plus këto kem. Plus hekrin. Wow, sa shumë punën e kem, ej. Na shtajni të e po. Ko gjasi shumë ja ku ma fruta shti se pastrova pak vetë se ke shumë pjesa shumë e modhe. Edhe thash puna për me kry pak ma shpejt. E fshina unë e pastrova vetë, më thonë, ka dalë. Nuk e qitë nashta kretë në video mu po që akum bo. A më një të e po që ko gjasi shumë një akum afru kësaj pjesës se deshta me bo për fundimin e soj. Qore, gati është. Gati është sim për fundim, ki kemi edhe karikat edhe pak. Op, një unë karik shkoj. Kem token, gati e kemi kry, qadrën e kem gati. I kemi edhe këto tarabat, adrasat, aspe di që shmi e thonë. Edhe këto i kemë gati. Piksa jone, pa pësaj që duhet të pjones tjetër. Po kërësoria njonen anë me i kry njëherë. Se ka shumë punë, jeni të e pa dhe vetë, jeni të e pa dhe vetë. Qërë, vetë qërë. Duhet mja fru, duhet shumë sene. Qërë. Nëse, një venë me harru dikun tani nuk pëtja paret. Asë nuk pëtja jepë si të kryme. A njeri po lovë të pastru këtu në loje para menoni para ta që pastrujnë. Unë e komponu edhe veç kështu. E di pa ka shumë sa është të lëshme. Shpinat dhe më lapak. Po, qa me bo? Këtu për marë përvoj. Po, shtrona. Praksin që thujnë gjërmënd. Ajde, që nga ka me që tu që s'pë... Uuuu, sa fleshte kem lonej. Uuuu, as gati nuk e pas kem, ej, vesh logaritme. As gati nuk kosht, ej, vesh logaritme. Shë. E, dardi bre, pa ku je nisë kështu? Sa po mi me vrejt bre bukro ka do këtë une. Pjës këtë pjesën kënjena halo. Nal. Shë. Shë edhe sa pas kem. Shë kënjena. Abba. Fa shqiptarja. Pa e kry këtu mirë shkoj nel. Po ku je ka dhe në zemër? Kryje një herë shto poshtë, tani shko ku dush. Shë sa shumë ki. Qa u kryje dhe kjo? Qa në ka me tjetë shtu? Karrika, shtu pak. Edhe kjo u kry. Nalu, shko në ka me tjetër? Shtu në ka me të pak. U kry edhe toka! Wow. Jemi drejt për fundimit që shenit të e po. Kër po kërste që ashtu po më knosh. U kry edhe kjo! Plus e kemi edhe këtu nalët nërmat që duhet me kry, amo shumë ko gja pun kemi pos. Besom një shit, tashtë e kemi këtë pjesën kënena, amo shumë. Nuk besoj që kemi shit, plus to kënena. Nuk besoj që kemi pos mundësi me kry krejt. Sët, për fatë keq. Plus pun të rejave që kam vin. Jeni të e po. Këtë pjesë duhet me vazhdu halame për fundune.
Se sa ma shumë pun që të krym, ash ma shumë pun të reja kanë me në orë që neve kanë me në mundësu, qovë se ju pëlqen, me vazhdu me bo edhe në i video tjetër me këtë loj. Një guru kry, edhe i dyti, edhe i treti, i katërti, i pesti, opa, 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 gjashti, shtatin, me rend, tetin, haha, nontin, provone, provone këtë loj, provone këtë loj, se keni më knosh. I hina dhe shpis. Nuk ka kush që mnall, mo hesh. Që e bab? Ku është dhe në mnall, mo hajt, ishtë kalë zëmni. Edhe... Nani? Kamera kur gjo këtu mo? Ej! Se nuk o kam bëne? Ting! Ku është për tingi? Bravo! Bandash! Ose ma lepa ting! Hajde! Ku o tingi, ej! Pas ka nevoj për einshpritz. Hajde, hajde. Hajde, ting. Shuj. Shtu, shtu. Shtu. Shtu, shtu. Hej! Po tingi. O, zemrën ta unë kësha. Kullo po më kërse që shtu ting. Po ma kop, zemrën po ma kop. Ja, dhe shto, tashti nuk bën me lënë, valla. Tashti ka i loja në qef. Tashti ka mënësi që i hi komplet shpis. Nuk e lënë për pak kur hish. Anashta që ka njës mu afru. Ej! Ku o tingi? Ting! Osha zotën? Osha zotën së kam bënd t'ling? Hej mëre. Shë sa kja që pas këm palon këto. Ej, a qëka është interesant, se kjo loj për qëtim komplet në detaje me pastru, komplet. Po du të mi gjithë dhe do të copa tjera. Aja, ka shini. Kom njës me in loj qëta shkrejt. Hajde. Sa shë ke mundësine dhe të parëmi fitu. U kry! U kry! Edhe këta kem pas, po... Oho! Qy. Masë hypa që të ashti pe kry. Qka nga kanë metë, nga kanë metë edhe 3 sene pa përfundu. Edhe jo 3, po edhe 4 sene. Po bo vitje shumë e gatë, shku 25 minuta. Edhe unë jëmë fut komplet në loj. Ju përshëndes krejtve, ju falenderoj për krejt e shikimin, për like-in, për subscribe-in. Edhe për komente për ata që dojnë me vazhdu hala me këtë loj. Në e japni një koment, po dardhën se kishë pas mundësi me vazhdu hala, unë e këtu jëmë për juve. Dëshive kisë me të vinë rrasë, dhe atërë nga unë e kini një kisë, peace out, tung tung.